Nga studimet shihet se ushqimet e përpunuara që përmbajnë yndyrna dhe sheqerna janë shumë adiktive dhe kanë krijuar liste me to. Ajo kryesohet nga pizza dhe vazhdon me çokoladën, patatinat e të tjerë, ndërsa djathi është në vendin e 10, i pari në listë që konsiderohet i papërpunuar. Procesimi duket sikur është thelbi i adiksionit. Në mënyrë të ngjashme se si drogat procesohen për të rritur adiksionin, studimi sugjeron se mund të procesohen ushqimet duke shtuar yndyrna dhe karbohidrate të ripërpunuara, si mielli dhe sheqeri. Dhe ndërkaq, që Yale Food Addiction Scale mbështetet në baza shkencore, një rezultat interesant i studimit është që uji merr pjesë në listë para gjithë frutave dhe perimeve të përfshira.